Zonja dhe zotrin, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Do të shohim së bashku zhvillimet më kryesore të ditës. Ministri i Mjedisit Lefter Koka inspektoi investimin e Ministrisë së Mjedisit prej rreth 10 milion lekë të reja në qytetin e Përmetit. Në kuadër të fushatës kombëtare të pyllëzimit, kreu i Mjedisit shprehu mirënjohjen për bashkëpunimin me kryetarin demokrat të Bashkisë së Përmetit, Niko Shupuli, duke e cilësuar modelin më të mirë të bashkëpunimit të pushtetit vendor me atë qendror. Ministri i Mjedisit Lefter Koka inspektoi nga afër investimin e Ministrisë së Mjedisit prej rreth 10 milion lekësh të reja në qytetin e Përmetit. Në kuadër të fushatës kombëtare të pyllëzimit, që çeli një ditë më parë në qytetin e Ersekës, i shoqëruar nga kryetari i kësaj bashkie Niko Shupuli, Ministri Koka inspektoi projektin e gjelbërimit të mjediseve publike të Përmetit dhe mbolli simbolikisht fidanin e parë të këtij projekti, që përfshin gjelbërimin e të gjitha akseve kryesore të qytetit. Me 2000 fidan dru, shkurre dhe lule dekorative. Në fjalën e tij përshëndetëse, ministri Koka shprehu mirënjohjen për kryetarin e Bashkisë së Përmetit, i cili sipas Kokës është modeli më i mirë i bashkëpunimit të pushtetit vendor me atë qendror. Në fakt unë dua ta filloj mesazhin tim me një mirënjohje për kryetarin e Bashkisë së Përmetit. Do të thoj është modeli më i mirë i bashkëpunimit të pushtetit vendor me atë qendror. Sot sigurisht jemi në prag të një përfundimi të një investimi të bërë të Ministrisë Mjedisit në bashkëpunim me Bashkinë e Përmetit për sa i përket fushës gjelbërimit, sigurisht është simbolik, por unë do thoja që në zonë ka filluar pra një frymë e re dhe për sa i përket fushës mjedisit janë shumë sektorë dhe shumë dimensione ku ne duhet punojmë ngushësisht, qoftë në trajtimin e mbetjeve, qoftë në menaxhimin e pyjeve, ku janë dy sektorë shumë të rëndësishëm për ekonominë e qytetit, për shëndetin e qytetarëve. Ndaj besoj shumë shpejt do të kemi dhe qytetin e Përmetit, po do të thoja tashmë një bashki me një dimension shumë të madh, jo më thjesht dhe vetëm qyteti, do të jetë i niveleve turistike, bashkëore dhe t'i kthehet ajo traditë e bukur ku çdo shqiptar e njihte papikërisht siç juhet cilësuat qytetin e luleve, qytetin e tradhilave. Unë dua ta falenderoj ministrin megjithëse më jep rasti për mbështetjen që ka dhënë për miratimin e projektit dhe financimin qoftë nga Ministria e Mjedisit, qoftë nga Fondi i Zhvillimit të Rajoneve. Ka qenë një bashkëpunim i frytshëm, unë shpresoj që do kemi bashkëpunim shumë të mirë dhe në të ardhmen. Kjo është faza e parë e projektit që konsiston në mbjelljen e gati 2000 drurve dhe shkurëve dekorativ në rrugët kryesore të qytetit. Dhe njëkohësisht kërkojnë dhe mbështetjen e ministrit për fazën e dytë, cila konsiston në mbjelljen e drurë dhe pemë dekorativ në lagje dhe në parkun kryesor të qytetit. Dua të theksoj se brenda këtij projekti parashikohet edhe mbjellja e gati 1000 copë të ndafilave, duke rikthyer Përmetin në traditë dhe duke i dhënë emrin e qytetit që ka merituar si qyteti i ndafilave. Në prioritetet e qeverisë shqiptare është rjetëzimi i qytetit të Përmetit, fal investimeve që po kryen ministri Koka tha se zhvillimi i turizmit do të sjellë më shumë të ardhurat për qytetarët e Përmetit dhe të gjithë rajonit të Jugut. Në ditën kombëtare të demokracisë, vetë qytetarët kanë reaguar lidhur me situatën politike në vend. Sipas opinioneve të tyre, ende shqiptarët nuk kanë demokracinë e kërkuar dhe të shumë merituar. 8 dhjetori është dita kombëtare e rinis, një ditë që shënon dhe 26 vjetorin e vendosjes së pluralizmit në Shqipëri. Prej vitit 2009, me vendim të marrë nga Kuvendi i Shqipërisë, kjo datë përkujtohet si fest kombëtare në nder të gjithë studentëve të dhjetorit vitit 1990 dhe gjithë rinisë shqiptare. Më 8 dhjetor 1990, një grup studentësh e pedagogësh të Universiteteve të Tiranës, banor të qytetit Studenti, u bën iniciator të protestave paqësore që sollën pluralizmin, rërjen e komunizmit dhe lindjen e demokracisë. Por 26 vjet më pas, si e shikojnë qytetarët e Gjirokastrës demokraci në vend? Ja opinionet e tyre. Kemi ca mangësira, po drejt asaj rrugë jemi. Çfarë mangësira kemi? Demokracinë kush e solli? E solli Partia Demokratike apo gjithë populli? Partia Demokratike. Partia Demokratike është. Është kontributi i saj që ne kësojmë sot? Po. Të liri? Kontributi Partisë Demokratike është. Po për krarinia, a, ka sukses. Ka sukses. Po, ditë e demokracisë jemi, për demokracinë jemi të gjithë. Qa i gëzojnë, qa si gëzojnë, si pas oreksit. Kush ka qef i gëzojnë, kush nuk ka qef si gëzojnë. Një anë e tërë sot jemi pushim, i gëzojmë.
Vetëm për këtë fakt i gëzojmë që jemi. Po, për çfarë të do? Çfarë të tjera do? Pa, po do jam gjithë po shqiptar. Pa tjetër, është një gjë e mirë shumë. Dhe të vazhdoj siç ka vazhduar. I gëzojmë ne këto të drejta? Po pa tjetër gëzojmë, se po se gëzojmë të tjera. Kush e solli demokracinë në vend? Kush e solli? Saliume, kush e solli? Po populli? Po dhe populli bashkë. Ne nuk gëzojmë hiç gjë. Ne jemi në krizë këtu. Me këto që kemi ne nuk kemi hiç gjë nuk. Me këta qeveritar që kemi ne. Nuk kemi hiç gjë nuk. Të duve i hadhi me këta nuk e di. Nuk ka demokraci. Kaq shkurt, nuk ka demokraci. Shqipëria ka vuajtur dhe do të vuaj. Kaq mua beti. Për shkak të kujt? Se qeveria shikon vetë për vetën e tyre. Ka njerëz që vuajnë për bukë. Kush e sol demokracinë vet? Demokracinë kush e sol? Sali Berisha. E sol Evropa me Evropa. Qa se Sali Berisha, më Sali Berisha. Interesoj dhe më dhe për e ti atëra. E mori Sali Berisha. U për pushtet? E mori pushtetin. E majti, do thua shi që dakord. E pruj demokraci, po dhe këshu fare tani. Më në fund i da e shkelmi të ti vla, edhe të populli tani vuan. Hapur të themi. Të gjithë vjedhim. Vjedhim njëri tjetrin, që ka shteti i pari. Asë që e vërteta. Jo, vetëm vjedhi, hajdut. E duam Shqipërinë si gjithë Europa, ishte shpreha e kyçe e të dietorit, ku të rinë kërkuan ngritjen e sistemit të vlerave perëndimore dhe shtetit së drejtës, integrimin në Europë dhe garantimin e pluralizmit politik. Do të ngelemi sërish tek një tatem, në ditën e demokracisë ka shprehur mendimin e tij edhe kryetari i Partisë Demokratike në Gjirokastër, zoti Roland Bejko, i cili u shpreh se sot demokracia nuk është kjo që ne gëzojmë. Kontributin më të madh në këto 26 vite e kanë të rinjtë e atyre viteve të cilët kërkuan me ngulm demokracinë, u shpreh zoti Bejko. Në ditën e demokracisë ka reaguar edhe kreu i Partisë Demokratike Gjirokastër, Roland Bejko, i cili u shpreh se sot demokracia nuk është kjo që ne gëzojmë. Kontributin më të madh në këto 26 vite sipas tij e kanë të rinjtë atyre viteve të cilët kërkuan me ngulm demokracinë. Që nga dita që studentët u çuan për të përmbysur regjimin komunist dhe për ndër të kësaj është vendosur 8 dhjetori si ditë feste. Shqipëria patjetër që ka ecur shumë. Ka ecur shumë sepse tashmë jemi bërë antar të NATO-s. Jemi pranë marrjes të drejtave për të qenë vend i Bashkimit Evropian dhe shqiptarët, qytetarë shqiptarë lëvizin pa viza në Evropë. Ekonomia shqiptare patjetër që ka ndryshuar. Jemi në fazat para kapitaliste sepse vërtet nuk kemi jemi më në një shoqëri me ekonomi të planifikuar, por jemi në një kapitalizëm rëmuj në aspektin ekonomik. Në aspektin e demokracisë, pastaj zë lë vend shumë, po shumë fare. Sepse ne ende diskutojmë zgjedhje dhe lira dhe të ndershme. Do të thotë që në këtë fazë demokracia shqiptare është në fazat e saj foshnjërake, për mos të thënë që jemi në një shoqëri parademokratike. Ndërsa në planin politik, përsa i përket demokracisë politike, duhet të them që vlenë kemi jashtëzakonisht shumë për të bërë. Këtu jemi më keq nga çdo të ishim. Pra, po ta krahasojmë Shqipërinë me çka qen para 90-s, natyrisht që ka ecur shumë. Po ta krahasojmë Shqipërinë me atë çka duhet të ishte Shqipëria për mundësitë që ka pasur këto 25 vjet, them që nuk është aty ku duhet të ishte dhe kemi shpërdoruar shumë. Fakti që sot qytetarët shqiptar duan të largohen nga Shqipëria dhe po largohen për ditë. Do të thotë që ky është bërë një vend që për një pjesë të mirë të qytetarëve të vetë është i pabanueshëm. Ashtu siç për një pjesë të qytetarëve të vetë apo të pushtetarëve është bërë parajs. Sepse nëpërmjet pushtetit realizojnë fitime maramundse. Shoqëria shqiptare duket sikur është polarizuar në shumë të varfër dhe në një pakicë shumë të pasur. Dhe ëndra jo në fakt në 90-ën, nëse do më pyesni, nuk ka qenë kjo. Ne kemi dashur natyrisht jo një shoqëri të barabartë, se është e pamundur, por një shoqëri me shanse të barabarta, ku Shqipëria të ishte vendi mundësive, duke qenë se edhe vendi vogël, me pasuri shumë të mëdha natyrore, me njerëz dinamik,
jemi inteligent, flasin shumë gjuhë të huaja, e duan lirin. Por, kur vjen puna këtu brenda vendit, them sikur ndonjëherë më duket sikur kanë ngelur më të mefshtët. Dhe sikur njerëzit e Zot kanë ikur. Ndërkaq ditën e sotme të rinjtë e forumit rinor të Partisë Demokratike Gjirokastër kanë protestuar para institucioneve në ditën kombëtare të rinis. Të ndarë në grupe atë kanë qenë në protesta para bashkisë Ministrisë së Brendshme, Shëndetësisë dhe Arsimit. Do të vijojmë të tjera informacione, investimet e kryera për shtrimin e linjave të reja të ujësillësit në Gjirokastër janë vlerësuar gjerësisht nga qytetarët të cilët mezi po presin që në banesat e tyre të kenë ujë 24 orë, por për shkak të punimeve të shumta, shpesh ata kanë hasur në vështirësi të shumta të qarkullimit në rrugë. Punimet e kryera nga firma gjermane KFV për sa i përket rrjetit të ujësillësit në qytetin e Gjirokastrës, jo shpesh kanë kaluar ashtu të qeta dhe pa probleme. Shpeshherë qytetarët janë ankuar për shkak të vonesave në asfaltimin e rrugëve kryesore. E njëjta situatë ndodhi dhe pak ditë më parë, kur shumë qytetarë u ankuan se vështirësitë në akset kryesore ishin të mëdha. Menjëherë, pas publikimit të këtij lajmi në Alpo Televizion, firma gjermane, KFV, ka reaguar duke asfaltuar segmentin kryesor të lagjes 18 shtatori dhe kanalet që ishin të hapura. Investimet e kryera për shtrimin e linjave të reja të ujësillësit në Gjirokastër janë vlerësuar gjerësisht nga qytetarët të cilët mezi po presin që në banesat e tyre të kenë ujë 24 orë, por për shkak të punimeve të shumta shpesh ata kanë hasur vështirësi të shumta të qarkullimit jo vetëm me mjetet e tyre, por edhe te këmbësorët. Pak ditë më parë ne përcollëm shqetësimet e banorëve të lagjes 18 shtatori të cilët u ankuan për kanalet e hapura të cilat ishin jo vetëm shqetësim për banorët, por edhe burim aksidentesh. Menjëherë firma ka reaguar duke bërë edhe asfaltimin në aksin më kryesor ku edhe trafiku i mjeteve është tepër i lartë. Investimi i bankës do të rehabilitojë një herë mirë situatën e furnizimit me ujë të banorëve të qytetit të Gjirokastrës, ku synohet furnizimi me ujë 24 orë. Qeveria ka vendosur menaxhimin elektronik të gjobave në këtë mënyrë që qytetarët do të mund të shikojnë online çdo mas administrative duke e kontrolluar atë që në momentin e vendosjes së saj. Qeveria ka vendosur sot krijimin e bazës së të dhënave shtetërore të policisë së shtetit për menaxhimin elektronik të gjobave. Institucioni administrues i sistemit të menaxhimit elektronik të gjobave është policia e shtetit. Dhënësi informacionit për këtë sistem është Drejtoria e Financës në Drejtorinë e Policisë së Shtetit. Sistemi i menaxhimit elektronik të gjobave ka për qëllim automatizimin e procesit të administrimit të gjobave, si dhe përqendrimin e të dhënave të gjobave për të gjitha njësitë e policisë rrugore. Të dhënat parësore të sistemit të menaxhimit elektronik të gjobave janë të dhënat e gjobës në të cilën vendoset numri serial i gjobës, koha e vendosjes së gjobës, vendndodhja, vlera e gjobës, shuma dhe arsyeja e vendosjes së gjobës. Shtetasi ka nivel aksesi vetëm për konsultimin e informacioneve të vëna në dispozicion nëpërmjet faqes së internetit të policisë së shtetit. Të nderuar teleshikues, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe kohën që na kushtuat. Ju lënë në shoqërinë e programeve tona në vijim. Bashkë, mirupafshim.